Lajmi parë për lajme në pak minuta, thot aleatët premtojnë dërgesat të mëtejshme të armëve, ndërsa ministrat e NATO-s diskutojnë mbështetje për Ukrainën. Aleatët kryesorë për ndihmor të Ukrainës, duke përfshirë Francën dhe Mbretërinë e Bashkuar, janë zotuar të dërgojnë sisteme të mbrojtjes ajrore, ndërkohë që ministrat e mbrojtjes të NATO-s u takuan në Bruksel për të diskutuar se si të rrisin mbështetjen për Ukrainën. Raketat të cilat do të përdoren me sistemet e mbrojtjes ajrore NASAMS të premtuara nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës mund të përdoren për të mbrojtur nga sulmet e mëtejshme raketore ruse. Sulmet e fundit të Rusisë në zonat civile në Ukrainë kërkojnë mbështetje të mëtejshme për ata që kërkojnë të mbrojnë kombin e tyre. Kështu që sot un kam autorizuar furnizimin me raketa antiajrore AMRAM në Ukrainë, ka thënë sekretari mbrojtjes në Britani Ben Wallace.